Përshëndetje të gjithëve. Sot pata kënaqësinë edhe privilegjin që të mikprisja në Tiranë mikun tonë të vjetër, zotin Michel Linhart, ministrin federal për Europën edhe çështjet ndërkombëtare të Austrisë, për vizitën e tij të parë pas marrjes së detyrës. Vizita e parë e ministrit Linhart vjen në fakt në vazhdim e disa vizitave të zyrtarëve të lartë austriak në Shqipëri, përfshirë edhe paraardhësin e zotit Linhart, ish ministrin, sot kancelarin Schallenberg, po ashtu edhe ministren Stadler, vizita të cilat tregojnë qartazi vëmendjen që Austria i kushton vendit tonë, por edhe rajonit Ballkanit perëndimor në përgjithësi. Gjatë takimit, patëm mundësinë që të shkëmbeni mendime mbi ecurinë e marrëdhënieve midis dy vendeve tona, të cilat i vlerësojmë si shumë të mira dhe me potencial të madh zhvillimi. E falenderova ministrin Linhart për kontributin e çmuar që qeveria dhe populli austriak i kanë dhënë Shqipërisë në kapërcimin e situatave të vështira të krijuara nga tërmeti i vitit 2019 dhe ky kontribut konkret në fakt do të përfitojnë shtëpi rreth 35 familje në bashkinë e Mirditës. Po kështu, Austria u angazhua në mënyrë solidare në konsolidimin, në koordinimin e shpërndarjes të 651.000 dozave të vaksinës Pfizer, të financuara nga ana e Bashkimit Evropian për vendet e Ballkanit perëndimor, gjatë periudhës maj-gusht 2021, dhe për këtë jemi maksimalisht mirënjohës. E falenderova ministrin po ashtu për kontributin që Austria i ka dhënë procesit të reformave, aq të domosdoshme në Shqipërinë, veçanti implementimit reformës në drejtësi, një prej shtyllave kryesore të procesit transformimeve në vend. Aktualisht Austria po menaxhon me sukses ndihmën financiare të Bashkimit Evropian dhe mbështetjen e procesit vettingut përmes drejtimit fazës dytë të projektit për operacionin ndërkombëtar të monitorimit. Bashkëpunimi bilateral mes vendeve tona po ashtu zhvillohet në një kuadër shumë palësh, shkëmbimesh kulturore, politikash arsimore, me fokus arsimin profesional dhe jo vetëm, rritjen e potencialit turistik dhe veçanërisht intensifikimin e bashkëpunimit ekonomik. Gjatë kësaj vizite në Tiranë, ministri Linhart shoqërohet edhe nga një delegacion biznesi, ndërkohë që muajin e kaluar u zhvillua në Tiranë sesioni i 8 i Komisionit për Bashkët Ndërqeveritar për Bashkëpunimin Ekonomik Shqipëri-Austri, gjatë cilit u shpreh vullneti për të riorientuar prioritetet e bashkëpunimit mes nesh, duke gjetur mekanizmat e dur dhe duke shfrytzuar instrumentet ekzistues për intensifikimin e mëtejshëm të marrëdhënieve bilaterale, si dhe diversifikimin e tyre në përputhje me potencialet e secilit vend në sektor të ndryshëm të ekonomisë. Procesi integrimit evropian të Shqipërisë ishte një tjetër temë e rëndësishme e diskutimeve që zhvilluam, pata rastin që të falenderoj sërish Austrinë për mbështetjen e pakufizuar dhe të pakushtëzuar në rrugën tonë drejt antarësimit në BE. Shqipëria ka bërë përpjekje të qëndësishme për implementimin e një varg reformash të rëndësishme, përpjekje cilat janë njohur si nga Komisioni Evropian, ashtu edhe nga vendet antare. Vlerësova faktin që Austria është një nga ato vende me të cilat bashkëndajmë të njëjtin mendim sa i takon domosdoshmërisht për të përforcuar angazhimin e Bashkimit Evropian dhe bashkëpunimin politik me Ballkanin Perëndimor. Austria bën pjesë gjithashtu në ato vende të Unionit që ka një kuptim të plot të dinamikës, madje dhe të parashikueshmërisë mjedisit gjeopolitik në rajonin tonë. Në këtë këndë vështrim, shpreha edhe falenderimet për kontributin konkret austriak për sigurinë dhe stabilitetin e gjithë rajonit dhe më gjërë, përmes trupave austriake dislokuara jashtë vendit në misione paqëruajtëse, ndër cilat misioni më i madh në numër është ai i KFOR-it në Kosovë. Po ashtu zhvillimet në Ballkanin Perëndimor ishin një tjetër temë e rëndësishme e diskutimeve që zhvilluam. Ne vlerësojmë angazhimin dhe mbështetjen e Austrisë për vendet e Ballkanit Perëndimor në përpjekjen për të integruar në BE. Shqipëria nga ana e saj do të vazhdojë me konsekuencë të angazhohet për ruajtjen e paqes, të stabilitetit
dhe forcimit të bashkëpunimit midis vendeve të rajonit, në këto kohë sfiduese, kur fantazmat e të kaluarës kanë nisur të rishfaqen, duhet të ngrihemi në lartësinë e kuptuarit të implikimeve që burojnë nga zhvillimet në rajon dhe të mendojmë se rigjallërimi i perspektivës integrimit europian të vendeve të rajonit do të jetë një instrument efikas për të inkurajuar vazhdimin e reformave dhe forcimin e stabilitetit. Diskutuam gjithashtu me ministrin Linhart mbi intensifikimin e bashkëpunimit midis dy vendeve tona në kuadrin e organizatave ndërkombëtare po ashtu dhe në veçanti në kuadrin e kombeve të bashkuara. Konstatuam me kënaqësi që në këtë fushë midis dy vendeve tona ekzistojnë të gjitha mundësitë për një bashkëpunim të frutshëm dhe intensiv dhe si vend antar jo i përhershëm i Këshillit Sigurimit të OKB për vitet 2022-2023, Shqipëria do të jetë angazhuar për të dhënë kontributin e saj modest në çështjet që do të trajtohen në forumin më të lartë ndërkombëtar. Edhe një herë e falenderoj ministrin Linhart për këtë vizitë në Tiranë, ku do të jetë gjithnjë i mirëpritur. Sehr geehrte Frau Ministerin, liebe Olta, sehr geehrte Damen und Herren, Është gjithmonë një kënaqësi për mua dhe sigurisht që nuk e kam për herë të parë, por është një kënaqësi shumë e madhe kur vinë në Shqipëri. Ne patëm një bisedë shumë të frytshme për tema të ndryshme, tema që i përkasin marrëdhënieve tona bilaterale, por edhe për sa i përket dimensionit europian, integrimin europian të Shqipërisë dhe të gjithë rajonit të Ballkanit perëndimor, që sigurisht që për Austrinë dhe për mua personalisht është edhe një çështje zemre. Ne diskutuam edhe bashkëpunimin në kuadër të luftës kundër pandemisë. Mendoj që është një gjë shumë e rëndësishme që ne këtu bashkëpunojmë kaq fuqishëm së bashku, sepse veçanërisht në rast të krizash ne duhet të shtrëngojmë fort njëri tjetrin dhe të ndihmojmë njëri tjetrin. Austria ka marrë edhe rolin e koordinatorit në shpërndarjen e vaksinave të vëna në dispozicion nga Bashkimi Evropian. Por gjithashtu jemi të gatshëm që t'i japim edhe vaksina nga fondet tona vetjake nëse është e nevojshme. Folëm gjithashtu me homologen time edhe për bashkëpunimin në kuadër të migracionit të jashtëligjshëm, e cila gjatë kohës së pandemisë ishte në rënje, por tani fatkeqësisht shifrat janë rritur sërish kohë të fundit. Dhe sigurisht që nuk mund t'ja lejojmë vetës që të rikthehemi edhe një herë në ato shifra siç ishin në vitin 2015-2016 dhe prandaj edhe ne vlerësojmë shumë bashkëpunimin në këtë kuadër me Shqipërinë dhe besoj se është e nevojshme që të kemi një koordinim dhe një dakordësim shumë të madh me të gjitha vendet që ta përballojmë këtë kaos të madh që patëm edhe në vitin 2015. Dhe kjo gjë është e mundur vetëm së bashku dhe vetëm me vendet, me bashkëpunimin e vendeve të Ballkanit perëndimor. Dhe sigurisht që ne kemi dhe një bashkëpunim me këtë me Shqipërinë dhe me vendet e Bashkimit Evropian. Marrëdhëniet tona të shkëlqyera sigurisht që nuk tregojnë vetëm në përballimin e sfidave, por edhe në bashkëpunimin shumë të rëndësishëm ekonomik. Ne dëshirojmë që këtë bashkëpunim me luftën kundër pandemisë ta rizgjojmë edhe një herë dhe të vëmë edhe një herë në lëvizje ekonomik. Neve dëshirojmë që të shikojmë drejt së ardhmes, dëshirojmë që të bëjmë diçka edhe për bizneset tona, për kompanitë tona. Austria që tani është një nga investitorët më të fuqishëm të jashtëm në Shqipëri, nga këto investime
mendoj se janë krijuar diku te 3000 vende pune në Shqipëri dhe mendoj se në këtë mënyrë ne mund të kontribuojmë edhe pak në mirëqenien e jetës në Shqipëri veçanërisht për rinin për t'i ofruar atyre një perspektivë në të ardhmen në vendin e tyre. Mendoj që tregu i Shqipërisë ka edhe shumë fuqi dhe nëse ne e shfrytëzojmë së bashku këtë fuqi atëherë do përfitojmë të gjithë, do përfitoj Shqipëria, do përfitoj Austria, do përfitoj e gjithë Europa, sepse mirëqenia në këtë rajon do të thotë edhe mirëqenie në Austri, do të thotë mirëqenie në gjithë Europën. Në Austri ne kemi filluar me një iniciativë, ajo quhet Refocus Austria, e cila synon të rimëkëmb ekonominë tonë në këtë rikthim pas pandemisë. Ne kemi shoqërohemi nga një delegacion ekonomik gjatë këtij udhëtimi, kemi disa përfaqësues biznesesh dhe kemi zhvilluar disa takime edhe me investitorët në Shqipëri që kanë këtu përfaqësitë e tyre për të diskutuar rreth zhvillimeve të mëdhenjshme dhe potencialin që ka Shqipëria për ekonominë dhe për bashkëpunimin ekonomik. Për të diskutuar këto tema pra me Shqipërinë dhe ne shikojmë këtu një potencial jashtëzakonisht shumë të madh. Shqipëria nuk është vetëm një treg i së ardhmes me potencial të madh, por është gjithashtu dhe një vend shumë i rëndësishëm për Europën tonë të përbashkët. Prandaj për ne është një çështje me rëndësi qendrore që ta mbështesim Shqipërinë në rrugën e saj drejt antarësimit evropian, sepse Shqipëria për ne i përket Europës si nga pikpamja kulturore ashtu dhe nga pikpamja ekonomike dhe i ka bërë me i ka kryer me sukses detyrat e shtëpisë. I ka realizuar reformat që janë kërkuar. Kështu që hapja e bisedimeve me Shqipërinë janë për mua të një domosdoshmërie të nivelit të lartë dhe shpresoj shumë që ato do të zhvillohen tani në dhjetor. Unë mendoj që siguria, stabiliteti dhe mirëqenia në rajon do të thonë edhe stabilitet dhe siguri në Austri dhe në të gjithë Europën. Dhe kështu që nuk janë vetëm relevante për rajonin. Uns von diesem, por, wie ich sag, sturen Abarbeiten eines Prozesses që, lösen, ta heqin pak vëmendjen nga kjo, nga kjo heqja e pikave me listë e heqjes nga një të kapitujve edhe po shohim më fare majtas dhe djathtas, por mendoj se është shumë e rëndësishme që të gjitha vendet e Ballkanit perëndimor, dhe kjo duhet të thuhet, të gjitha këto vende janë në lartësinë e dur me vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Dhe mendoj se ato tashmë duhet të futen në korsin e shpejt dhe të mos lihen në një rrugë dytësore, si që janë të në deri më tani. Dhe prandaj së bashku me Çekin dhe me Slovakin kemi bërë disa propozime, të cilat i diskutuam për herë të parë të hënën e shkuar në Këshillin Evropian dhe më merr mendja që do ketë disa projekte në këtë kuadër, sidomos edhe për rinin. Erasmus për shembull duhet ishte një projekt që do duhet shfrytëzoj nga të gjithë rinia në Shqipëri, sepse mendoj që të bësh një pjesë të formimit tënd ta kryesh në një vend tjetër është një eksperiencë e cila është shumë e bukur dhe pse të mos ta kenë dhe këtë mundësi edhe dhe të rejat nga Shqipëria. Sigurisht që ne duam që vendet e Ballkanit perëndimor të ftohen edhe në mbledhjet e Këshillit, sepse unë mendoj që nuk duhet të flasësh vetëm për Ballkanin, por duhet të flasësh edhe me vendet e Ballkanit. Dhe sigurisht që ky bashkëpunim duhet të fuqizohet shumë edhe në luftën kundër korrupsionit dhe në luftën kundër migracionit të palejuar, dhe mendoj se këtë mund ta bëjmë duke bërë samite të përbashkëta vendeve të Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit perëndimor. Të gjitha këto janë disa sugjerime që ne i kemi bërë dhe unë ju siguroj që ne do mbetemi te këto sugjerime. Sidomos rrisë në Shqipëri dhe në të gjithë Europën, ne kemi për detyrë që t'i ofrojmë kushtet për një Europë të sigurt dhe për ne është shumë e qartë që këtë rrugë mund ta arrijmë vetëm së bashku dhe me partnerët tanë në Ballkanin perëndimor. Zonja ministre, ju mund ta vlerësoni shumë ndihmën tonë dhe ndihmën e Austrisë. Austrian Press. Martin Richter von der Austria Presseagentur. Bulgarien blockiert ja den Beginn
der EU-Beitrittsverhandlungen. Bulgaria aktualisht po e blokon procesin e integrimit. Prandaj është një mbetet ende një pyetje e hapur midis Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut, e cila në fakt nuk ka lidhje fare me Shqipërinë. A jeni ju pro që Shqipëria të nisi e vetme negociatat dhe talëri Maqedoninë e Veriut? Dhe ju, zoti ministër Linhart, jeni pro kësaj gjëje që Shqipëria ta vazhdoi e vetme rrugën? Atëherë unë do doja të thosha që e vërteta që është që pas zgjedhjeve të fundit Bullgaria ka një qasje më progresiste sa i takon ngërçit me Maqedoninë e Veriut, dhe mesazhet e dhëna këto ditët e fundit pas zgjedhjeve nga aktorët politik në Bullgari kanë qenë pro thellimit të bashkëpunimit me Maqedoninë e Veriut, që do të thotë kanë qenë sinjale shumë pozitive. Megjithatë, jemi ende në kushtet e një realiteti në zhvillim me një dinamik të caktuar, si për çështjen e presidentit, ashtu për çështjen e koalicionit. Ndaj është ende herët, do të thosha, për të shprehur nëse do të ketë apo nëse duhet të ketë shkëputje mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për konferencën e parë ndërqeveritare. Ndërkohë që ne mendojmë dhe jemi mbështetës të faktit që i gjithë rajoni e ka një perspektivë, e ka një perspektivë antarësimi dhe duhet ta ketë një perspektivë antarësimi, që nga samiti i Selanikut në vitin 2003, por që njëkohësisht duhet besoj ekuilibër dhe reciprocitet në mbajtjen e angazhimeve. Ballkani Perëndimor, mendojmë ne, është një test prove për suksesin e qëndrueshëm të modelit europian, demokracisë, lirisë dhe shtetit të drejtës të lidhura patjetër edhe me sigurinë, edhe me mirëqenien. Procesi i transformimit në vendet tona po vazhdon, ndërkohë që fillimi i negociatave të antarësimit do të ishte për vendet tona, besoj, një sinjal inkurajues, duke na treguar se bashkarisht jemi angazhuar shumë seriozisht. Interesin fakt që procesi të avancoj duhet dhe është reciprok, ashtu si që kanë thënë edhe aktorë të ndryshëm në vendet anëtare të Bashkimit Evropian, po siç e thotë edhe ministri Linhart sot, Bashkimi Evropian dhe Ballkani Perëndimor nuk i lidh vetëm afërsia gjeografike, por edhe lidhjet shumëta historike, kulturore, ekonomike, dhe Bashkimi Evropian ka një interes jetik për ta mbajtur rajonin ton të ankoruar fort pas Evropës, duke e bërë më qëndrueshëm dhe më rezistent ndaj, do të thosha, atyre faktorëve të brendshëm destabilizues, sikundër edhe ndaj atyre ndikimeve të dëmshme që vijnë nga jashtë. Vizita e ministrit sot, i cili ka mbritur në fakt nga Shkupi, por edhe një sër vizitash edhe turesh rajonale të ndryshme të liderave të ndryshëm të vendeve të Bashkimit Evropian në Shqipëri dhe rajon, janë përgjigja dhe mesazhi më i mirë që ky proces duhet të vazhdojë, dhe ne jemi, do të thosha, kujdesshëm optimist që mund kemi një zgjidhje të ngërçit përpara përfundimit të presidencës slovene. Ich stimme hier der Frau Ministerin voll zu. Unë mbështes plotësisht mendimin e zonjës ministre. Ne po kthehemi nga Shkupi dhe unë jam i mendimit dhe e kam thënë këtë edhe gjatë bisedimeve të mia në Shkup edhe sot, që ne tani kemi një dritare të hapur për shansin për të zhvilluar këto bisedime për antarësimin me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë.
për ta përbërë këtë gjë edhe akoma ende nën presidencën e Slovenisë. Mendoj se nuk është diçka e rëndësishme vetëm për këto vende, por është diçka e rëndësishme për të gjithë rajonin, që të kemi këto hapa të suksesshme, që të japim një sinjal për të gjithë rajonin, që është një hap mëtej drejt Europës, që ne kemi këtë perspektivë europiane dhe që si të thuash, ja ka vlerë që ti bëjmë këto reforma në drejtim të Europës. Maqedonia e Veriut, Shqipëria, por edhe vendet e tjera janë pjesë të Europës në të gjithë historinë e tyre, në të gjithë kulturën e tyre. Ato janë në mes të Europës, nuk janë anashtaj apo diku tjetër. Dhe ato janë pjesë e Europës dhe ata nuk duhet të jenë në asnjë mënyrë të përjashtuar nga Europa. Dhe mendoj që sigurisht që këtë mesazh duhet t'ja japim edhe partnerëve tan në Bashkimin Evropian, që kjo tashmë është një shans absolut, do thoja unë, për t'i hapur negociatat me të dyja vendet, t'i jetë një sinjal për gjithë rajonin. Ju jeni optimist se ajo që duhet bërë është që dyja vendet vazhdojnë dhe të ecin përpara me procesin e negociatave, por në këto kushte, kur Bullgaria vazhdon të këngulet dhe qeveria e re sapo zgjedhur duket se ka të njëjtën qasje, si e shikoni ju Open Balkan? Është një mënyrë kjo për të zhvilluar brenda këtij rajoni, për të vazhduar të ketë lëvizje të lirë të mallrave, apo është një proces që e pengon integrimin bashkimin evropian? Faleminderit. Ky nuk është absolutisht një proces që pengon antarësimin në bashkimin evropian apo gjithë procesin e integrimit. Nuk është asnjë plan apo komplot për ta mënjanuar rajonin ton nga ajo që është perspektiva e natyrshme e tij drejt Europës. Përkundrazi, është thjesht një instrument për të përshpejtuar procesin e Berlinit, që në fakt synon saktësisht garantimin e katër lirive të bashkimit evropian, lirinë e njerëzve, të mallrave, lëvizjen e lirë të njerëzve, të mallrave, të kapitalit dhe të shërbimeve. Vetëm kaq. Është një instrument në fakt që është i bazuar tek vetë eksperienca e bashkimit evropian. Edhe po të kthehemi edhe të shikojmë se si nisi vetë bashkimi evropian, si një integrim hap pas hapi i disa vendeve që e kishin luftuar njëri tjetrin ndër shekuj, në fakt ky është thelbi që nga konflikti të kalohet tek zhvillimi, të kalohet tek bashkëpunimi, të shkëmbimet gjithmonë në të mirë të vendeve tona dhe në të mirë të qytetarëve tanë. Ich glaube, wir sollten hier nicht vom Trotzdem sprechen, sondern nuk mendoj se duhet flasim këtu që për një edhe pse apo pavarësisht se, por këtu Beitrittsprozess starten, aber ich glaube, es ist auch wichtig, dass die Länder am westlichen Balkan rajonit të Ballkanit perëndimor të zhvillojnë dhe të intensifikojnë edhe marrëdhëniet midis tyre, të zhvillojnë bashkëpunimin, të kenë mundësinë të bashkëpunojmë në rajon me njëri tjetrin, dhe unë mendoj që edhe nga ana jonë është e mundur që ta mbështesim këtë gjë. Bashkimi evropian këtu sigurisht që duhet të zgjasë dorën dhe duhet të bëjë disa projekte më shumë, si për shembull për rinin, programin Erasmus, dhe të mbështes këtë të qenurit së bashku, që kjo së bashku të ekzistojë edhe në Ballkanin Perëndimor. Thank you. Mask. I have to find my mask. First the mask, and then I think the next either them speak. Yeah, the speaker is speaker and the commissioner. I think the EU commissioner will come.